Nuk jam Olta unë, Juli, debat me Romeon. Duke qartë tashmë se debatet sa po ka nisur brenda shtëpisë Big Brother, ku loja po bëhet dhe me e fort tashmë. Sepse dy lojtarët e fort brenda shtëpisë Big Brother, si që janë Juli dhe Romeo, kanë filluar të debatojnë me njëri tjetrin. Kur në fillim çdo gjë u duk sikur po shkonte mirë, por gjërat filluan të ndryshojnë dalë nga dalë. Sepse Romeo e ka situar Julin si të ishte Olta. Ai është shprehur se Juli po luan si Olta, po bën një lojë të mirë brenda shtëpisë Big Brother, po mundohet të duket si lider aty. Por nuk është asgjë, është shprehur Romeo. Ai thjesht po luan lojën siç po bënte Olta. Dhe Olta u mundua, por në fund Olta nuk fitoi asgjë, sepse bëri lojën e gabuar, siç Juli po bën. Është shprehur Romeo. Por Juli i është përgjigjur që unë nuk jam Olta. Të kujdes se në ka flet. Unë jam Juli. Dhe unë po bëj një lojë me të vërtet fantastike brenda shtëpisë Big Brother Vip Albania. Dhe unë ty nuk të shikoj fare si një kundërshtar, sepse unë jam shumë më i fortë se ti është për Juli. Logjika ime e lojës është për të fituar shtëpinë Big Brother dhe për të bërë një lojë sa më të bukur është për ai. Ku duket qartë se debati ka nisur, sepse Juli mbajti afër Rozën, por kjo gjë nuk i ka pëlqyer Romeos. Po ai e ka bërë të duket një gjë jo të mirë. Romeo është për se Rozes, Juli bërtiti që në mëngjes dhe bëri për të qarë ata. Por, tashmë duke qartë se Juli është fajtuar me Rozen sepse Juli e ka frikë Rozen, është prej Romeo. Duke qartë se tashmë sfida sa po ka njësër bëjnë ashtëpisë Big Brother Vip Albania, ku Juli dhe Romeo ka njësër debatet me njëri tjetërin. Ata nuk shikohen do të më sy, sepse loja ka filluar të bëhet sa më e fortë midis njëri tjetërit. Loja ka filluar të bëhet sa më etur për të fituar qimin e madh të Big Brother Vip Albania, ku Juli është prehur se është më i mirë se Romeo, dhe ku Romeo është prehur se është më i mirë se Juli. Me të vërtetë një lojë mjaft e fortë po bëhet aty brenda. Romeo është prehur se Juli po bëhet me të vërtetë një lojë me hile. Ai po mundohet të duket më i mirë aty, por është e kundërta e asaj që duket të shprehë ai.